Asllani. Alo. Qa e keni punë? A jeni mirë popull. Hiç mos pak thëni se di valla që këtë se qashtu jem edhe vetë. Një herë s'ka ujë në Batllavë, e erdh ujt. Tani s'ka qeveri, erdh qeveria. Tani s'ka njerëz në Kosovë. Kosova ka të shkelë në grith Jabllanoviq. Dje vesha maicën mrapsht, thonë që gëzohesh, par baksuzi e mune, krejt që aje ditëm ka shkue, në faqe azes të merrëm ka shkue. Qysh na konë të najtë pa ditë sen, përveç Gencit që e di tabelën me shtatë. Na tjerë s'kena ditë sen, veç kur ka bo telefoni cingër, te kum shti dorën n'xhep s'është, e shtina gishtin n'hun s'është. Kur të po kqyri, e kisha shti n'kese t'ilaqeve për mu dok telefoni ma i smut. E ma... E marr telefonin e qita vesh, thash, allo, kush o, tha Beqiri, thash, më fal Beqiri, dy shpia manena, ja kum shel, thash të. Na ta roza, tha, kush po shkon me marrë buk, Genci tha, a qesëm short, thash, ja, a qesëm alti, unë shke me marrë demel. Jem dal, jem dal balkon, na bërë që një kep. Thash me pa kon çokollatë tybën e kishin lënë kur jem afru e kom marr kepen o sa si kush me kepa ke qe qe ftyra jote ta mën kepe mirë e kum fshi kepen e fshina ja hjeka na dyja si livore se është që konë ndetje a din u rrezit i ka lkura ja hjeka e shtina në xhep kepen drejt e me shku me marr buk drejt në furrë thash mirëdita mirëdita thash a bëni buk Tha, më fal, tha, pa, po di ku ke hi, thash, po di n'furrë, tha, kështu një herë, kur po kqyri, isha pa hije te sahatxhia. Tha, na ora shesëm, o, më fal, thash, vllavi jam, thash, a di mos me dal dur, tha, thash, thash, të ora, tha, 2.15, thash, faleminderit shumë. Jem dal për aty, kum hi n'furrë, dera më shele, kum qel derën, ka bo dera në ngec, thash, që t'ja bre dhe zejtina, di dhe vaj, thash, për mos me bo, mo. Thash, a ka mundësi një bukë, një çikë, dhe flek, që kënina në të majë, dhe bardha e këshin patrosh, se s'ka pasu i milioa, për të të Thash, a ka mundësi një bukë, tha, atë gata të rëmëllakt. Thash, jo 4 orë motër, bukë më ramës, bën hajgore, nata, halo pa më bukë, veç kur ka hina 100 veta, kallabllak të piskit. Thash, ka për piskit një, thash, të ka bukë për tonë, s'kom ditë sa më kanë marrë me veti, hop, midis sheshi, Kur po kqyri para policisë, i pari n'protestë. Thash, çka ka bo shty njoni, tha me shkarku Jabllanoviqin. Jo, vallahi, thash, qaj që e ka ngarku, le të të shkarkan. Thash, thash se unë nuk jem njërë monoza, nuk muj me shkarku, se dhe këthiza më ka i. Kur njoni për që ati, tre që është e jona, thash, edhe vushtria. S'kom ditë. S'kom ditë sen, kur ka një traktor që ty me tri paleta tulla special për komune, shpendi. Që ty kur njoni tha, çka po bon me këto? Tha me regjuj policin. Thash qysh? Unë me gjuj thash policin tonë, thash pa mirë është me shku me gjuj qatën Fushë Kosovë, që na mytën. More, polici tha, o, vllazni mos gjuni se na jena njo, thash jo vallahi, thash 100 ka ki njo, s'ka ki heq. Që të veç e ka nxjerr polici sprejit, ma ka gju syvet, mu ka bo terr, veç mu ka kujtu Van Dami kur ja gjujnë ata plonin e llakumit. Që i kujt... Që i kujtohet ai mësuesi vet, a mu mu ka kujtu ai e sorra në plug, a din reklama e bujkut. I kum qelë sytë, thash për letë s'kam qitë, bre, tha po tam ta qitë një dvogël, po s'po punoj lokalet, thë. Tha të kum qitë gaz lotsjellës, kum ka ra men që kum kepe, thash, veç pak një minut, Te kum zirë kepen, te kum ka shu një herë, u këfilla. Thash, je gjuj, sa dush, apë të qelja. Kur orë njoni prej që tu i tha, a bëri ka shot kep, thash për një euro. Tha, o, që dy ere ka ka shu këfilla dhe kë, kishin pani që unë taj po, bëz, po bëj biznis me kep, kur kanë orë tre veta për thash, a bëni një ka shot kep, thash për juve dyve po, për që ato, thash jesë gojën e madhe, thash ma ha kepen krejt. E më në ata kepen, u këfillën, thash o polica, bërë me folë si burra të se, a folëm si policia se kërkën uniform. Tha, hajt, tha, po folëm si policia. Thash, hajde, po folëm si policia, tha, ja, folëm si burra, tha se kërkën ma i vjetër. O, folëm që është dush, na ta veç ma ka kop dorë, ma ka derdh, të më ka shtrat për të, ke polici, ftyrën, vap këtë, O polic poshtë zoti një kamerman që të thash ti as po po bëna, çka po më ke rras këtë? Po më ka ardh kamera që thash hajde shty, ka është fytyra që ty, o më kish dal huna si e Spesumburg. Thash po lic poshtë që zot a ka mundësi me boj telefon, tha po, te kom thirr telefon. Allo, thash Roza jeti tha po. Thash qite njëzet e nish, tha pse, thash të një serial po fillon, qite shpejt. E ka qitën serial, njëzet e nish, Thash, a për më sheh, tha për që? Thash, ka është aty? Thash, po mjekun, tha për unazë është ma mirë, aty në shesh. Thash, po i ljo pas peshe policin, a? Tha, jo pesho. Tha, po, ama polici telefon, ja, kom dhonë, i ka kallzu Lëroza, një shtë, tha, nuk e dit, ja ka rros polici me kesh. E kesh polici, e kesh, na kesh keshëm, se se ma shumë vesh, e thane, Dore që ashtu ma morë, ke e ka mbyll polici, u bo polici serioz. Thash, ke fort i mirë me praktim, si s'pe kryn, polici, ta Po me një farë gjami, s'pa dola, i farë me një farë gjami, kësi që, thash, ja ki që gjama, a ka mundësi me qelë, e qeli gjamin, thash, o vlo, a ka mundësi me folë si burrë, tha, urdhno. Thash, unë nuk kum dalë protestë, kum dalë në protestat pej të dhjeqit, e deri kur i ka pas ata të këqitit. Tash me të mitë nuk kam nevojë me dalë, se di që të repë që është e jona. Ja Jabllanoviqin qare, pesh karku s'kan, Veç atin me kohën e lojnë vetë që për trep, thash, lësho më vëlla, thash se nuk jem dalë për protesta, ja kallzova rastin, thash, qështu e qështu e qështu e qështu e qështu e qështu e qështu, tha këtë gjë moti për këtë dalë, Unë ka lëshu polici, shty ma ka hjek dorën, më kish papi dora, tha vëlla, jam gjesh ma veç pak polici. Mirë be djali mirë se joni, ma ngjeshëm dy policë, ma ngjeshëm, ma ngjeshëm, thash, a ka mundësi me fry edhe hume mi fryti. A din thash, thash, a mi se unë i gjuj vetë kështu. Unë ka lëshu jem nis që kënenaj, S'kom ditë sen, që shem ka shteve që kom një një rrëpin, ua, kur t'ma ka fu dikush ujë, një kamion për qitu, he, të jem këthy nervoz, thash, di pro mu lojë, tash ka hamomin për më këthen ujë. A je normal, edhe kallzo vëlla, thash se isha shku me ble shamponin, na e kisha thi razën bile që s'po kena ujë, mi la teshat në dorë mos bën ai gore. Që Që ty në kësi teknik të bardhë, jem hi, thash, a keni fem, tha, po, thash, të në rrimë. E ka shti në rrymë, e kom marrë, va, jem tërë, jem dalë, jem shku në shpi, kur po shkoj në shpi, S'besojsha. I kishin para për shpi protestuesit, ma kishin pashtru oborrin krejt koska. Se krejt të konë luga brega, dhe krejt koska. E, prej qëti rasti, unë e tash i besoj filmave. Se kur s'kom besue, ja mershin Van Dammit grun, ja shtishin podrum, gjithçka, sa në fund, unë film u bojke mirë. Veç vallohi po, mas çdo të keqe e kish një mirë. Kështu që po, për natën e mirë e shihmi në Hungari. Hajde për të mira, kalofshi mirë. Hajde, faleminderit shumë.